Mirëmbrëma, Hoxha, mund të lexojmë Kur'an pa pashamin në kokë? Mirëmbrëma, lejohet kjo gjë, përderisa nuk ka në shtëpi meshkuj të huaj. Mbulesa është rregull për me vendos shamin në kokë para meshkujve të huaj, që mos më u bë fitnë me rujt secili atë moralin, karakterin, ndërgjegjen e vet, edhe me kry obligimin e Zotit. Para Kuranit nuk është obligim, sepse Kurani nuk është njeri, nuk është mashkull i huaj, nuk është diçka që ti duhesh me umbulu edhe mos me pa bukurinë tënde aj. Pra, ta kemë parasysh qëllimin e mbulesës. Mbulesa është obligim para meshkujve të huaj, edhe është obligim në namaz si madhrim i Allahu Xhaleshanu. Kurse leximi i Kuranit, nëse është në shtëpi as ka askush prej meshkujve të huaj, nuk prish punë, lejohet me lexu Kur'an pa mbulesë. Por normal nuk lejohet pa abdes, nëse prek Kur'anin direkt me durt e tua. Allahu ta pranoft këtë ibadet ty edhe gjithë besimtarve.